Simpatia e Donala Lushit këtë vit u komentua Tejmase, pas e rikthyen lumi me duratën. Në intervistën në vazhdim, e Dona tregon gjithë historinë se si lindi Simpatia, cilat janë dalimet mes kohës e para luftës dhe pas luftës në muzikë dhe si ishe gjeneratat e reja të këngëtarve, e shohim në intervistën në vazhdim. Me muzikë filloj të merret qysh si fëmi në moshën 6 vjeqare. Edhe sot ajo vazhdon të jetë një ndër artistet më originale që i mbjetoj ndryshimeve në tregu muzikor shqiptar. Emri e Donald Alloshit këtë vit u lakua shumë në përmedia, për shkak të ripërpunimit të këngës së saj Simpatia nga Lumi Bi dhe Dhurata Dora, të cilët rikthyen hitin e vitit 1997. Por në momentin që ju kërkua një këngë nga dyshja, a e mendoje Dona të rikthehet vetë në bashkëpunim me Lumin? Jo, nuk e kam mendu, se të kisha mendu e kisha bo ma herët, se nuk kam dash prap me u rikthy unë me Simpatin, sepse Simpatia në kohën që e kam këndu unë, ajo e ka bot vetën, kështu shumë a mirë, ka qenë edhe është që Dhurata dhe Lumi e kanë risjell Simpatin, kështu që ajo është definitivisht një këngë, një hymn që nuk e di është këngë e pavdekshme, asnjëherë nuk të bëhet bajat, e kërkoj njerëzit, e pëlqejnë, vazhdimisht pëlqejet, edhe qka shumë a interesant edhe të gjeneratat e reja, të këta fëmijët e vegjel, të vajza jeme ku në fundit vetëm Simpatinë e ka këndu, do të thëtë këngë e mirë mbetet në vesh edhe është e kotë. Por si lindi Simpatia para 20 vitesh, kush ishin bashkëpunëtorët dhe disa detaje tjera e Dona i tregon për Mirazh. Ishin xhirimet e vitit 3 dhe babi jem gjithmonë ka qenë menaxheri im. Edhe ai ia kitë punë shumë mirë, sepse ka qenë organizator dhe shumë këngëtarëve tjerë. Edhe mandej Faket e Regjën, e kishim kojshia aty afër, ndëllëm bisedum, aja tha du të bëjë një tekst shumë interesant, shkum studio të Naimi, po të regoj kështu krejt që shka qenë në gjarja, do të bëjmë një këngë moderne, me një tekst jo shumë gjatë, me një tekst shkurt për gjeneratat e reja, ma ndihë erdhë Faketi, tha e Dona Raman e kom bëjë një tekst shumë interesant, një tekst që nështa mund ka prej kur kom qenë në shkollë filore, Simpatia, din, një tekst i prekshëm, fjallë që nuk është përmend në për këngë edhe është interesant. Po, edhe më ndej me bo hip-hop, diçka, po, atëherë kontaktu me dhe me Mimlin, edhe Memli ishtë dakord, mandej pjesën e ku ka këndu Memli, aje ka bë tekstin vetë, dole një kombinim shumë i mirë, e këndu më këngën për videokaset viti 3, edhe u bë një hit te për i madhë. Pjesën e tekstit, deri në flokë, mbuloja trupin, të rinjt e kam përkthyer veshje deri te flokët, kështu duke u krijuar një debat për lidhjen logjike të fjalëve, e Dona më në fund e sqaron këtë pjesë të tekstit. Shumica e kuptojnë që ashtu, se i kum pas ato teshat e bardha, është shumë e vërtet, edhe kur e interpretojsh a këngën se me ato teshat e bardha shkojsh a në për koncerte, edhe ka qenë një veshje shumë interesante, edhe kur e bëjsh atë një deri në të flok të gjata, deri këto, deri në flok, mbuloj atë rrugën, për ata e kanë kuptu njerëzit, po ju, do me thonë a i ka qenë emocioni cilin e ka ndi Faketja, edhe ashtu e ka përshkru. Ajo mënyrën e vetë, do të thëtë, ajo qysh e kanë dje. Faketja i mungën venit tonë, unë e kom arrit me gjithë kontaktin me ta. Ajo, ja kanë vratë disa antarët familjes
është nga Gjakova, dhe kom rënë kontakt me toa dhe kom lut me ma bo edhe një tekst tjetër, se ajo është, ka qenë legjendë gjallë. Për shumë kë simpatia ka shumë kujtime, e një rast shumë interesant e dona e ndanë me ne. Simpatia ndoshta ka qenë periudha e luftës atëherë edhe kur u shpërngullën njerëzit edhe u bën një ndrym njëti se cilit person, disa morën rrugën për gurbet edhe krejt ishin të mërzitun, djegun, të shkatrum shpirtnisht. Tash para 3-4 dite isha në një dosë dhe po më thot një djalë aty që ishë prezent, tha e dona, une jetoj në Amerikë pri kohës luftës, që am la shumë për shtypje, dhe kur kom ik tha pri shpis, albumin, simpatia, rasisht tha, nuk e di që kom arë tha pi kastofonit, edhe kom lanë në gjep. Edhe kur kom shku tha në blocë, nuk e di që ata ku e kom familjen, u mërzita tha, ulla, filova tha me kajt, i kom shti durë të në gjep, tha kur e kom dzirë tha pi gjepit e kom po tha albumin, me emocionaj edhe mu, a i kish arë për hirtë parë, si vjetë në Kosovë, nuk ishë qenë se ta s'kom posë dokumenta kështo, po e dona simpatin, ta sot ta kure ngoj, ta unë e kaj, ta se ma këthën, ta kohën e para luftës, e kohën e luftës. Gjirimet e një videoklipi para luftës në Kosovë ose pjesëmarrja në një festival kanë qenë shumë të vështira por të realizuar për shkak të okupimit serb. Prezantimet tona nuk kanë qenë të leta, gjirimet e një videoklipi kanë qenë shumë të vështira. Unë e mbaj men kërë kom bëjë gjirimin e këngës, një këngë generata ime, një këngë me një, ka pas një peshë shumë të madhe, një këngë te për e mirë, ku kjo këngë ka qenë në albumin atë dhe o të i mushtarë, dhe kemi gjiru në një podrom, në një shpinë tokë bashqe, edhe të u frigu se kur po vjen policia dhe po na zanë. Ma ndej për me marë pjesë në një festival, mënyra që shme të shku dherin festival dherin Shqipni, ka qenë shumë e fështirë. Do me thone, kena riziku jetën tonë, vetëm e vetëm, për me marë pjesë në një festival, ose në një prezentim tonin, ku do që ka qenaj. Edona ka kaluar fazat e ndryshimit në muzikën tonë, e mësë mirë mund të nga të regoj disa detaje. Atëherë, me rëndësi ka qenë me bo një këngë të mirë, edhe interpretimi ka qenë shumë e rëndësishëm në skenë. Edhe në festival nështë ta ma shumë ka posë rëndësi qmimi interpretimit se vendi parë. Se interpretimi ka posë një farë peshe. Sot, unë e shok krejtë të ndryshe, të generatat, nuk po thëmë krejtë, nuk mëjmi përfshi krejtë, se edhe të generatat tona ka laramani. Po nuk du mi përfshi se kena këngëtar me vlerë, kena këngëtar që i këndojnë te për mirë, edhe interpretimet i kanë të mira, po disa janë skandal, valla, skandal. Vajzës tem, shpesh herë, nuk i alëshej asë televizorin, kanalet tona, se qka ka me pa, qka ka mu eduku, me pa qysh më zhvesh, une nuk jam kunder, une nuk jam kunder, asë se skena e kërkan, nuk po të thamë krejt me dalë, qysh dalë unë. Se unë e kumë kryu stilin tem, unë jam e knaqën, jam rahat, njerëzit më kam pranu, qështu qësh jam, edhe unë e nuk ndroj, nuk eksperimentoj. Nështë adhe si tip nuk jam që më pëlqen eksperimentet dhe unë e munu me majt një farvije dhe shumë kolegët mi generatës tonë e kanë majtë në njërën matë mirë, matë perfekte. Po, gjithë mund kopje të tërkojna, ti nuk je interesant, përderi sa nuk je original, nuk je interesant. Dalimi mes këngëtarëve të gjeneratës së Edonës dhe këtyre sot është shumë i madhë, e në këtë pikë edhe Edona ka për të ndiqka. Për para, ka po seriositet në punë, ka po seriositet edhe o qmu kolego, është qmu shumë bashkëpuntori, dhe pa po seriositet në punë edhe disiplin, nuk mundet me qenë ajo afat gjate. Ose pelojmë takimi në ora 11 dhe të povija në ora 2. Ajo është seriositet i punës. Të generatat e reja, e vreja ato atë një farë vetëbesimi i të prumën vetëvetën, që ajo kur gjo nuk cilë, vishtë fundosë për një ko.
për një kohë, se këngëtari s'munet me qenë gjithmonë, është një thani, thotë, për shëndeti njerëzit kur jetë duke u ngritur, se mund t'i takosh duke zbritur. Një thani është shumë interesant dhe shumë e vend që është shumë e vërtet. Përveç videoklipeve që sill vazhdimisht, por më rall, vitet e fundit ajo është më aktive në përdasma. Jo, jam aktive, po nuk ka organizime. Qysh kanë qenë për para, koncertet, edhe mbramit në për diskoteka kanë qenë me bollëk që thojnë. Ka pas shumë, kanë vëllu, po tash kanë ra ato. Ato definitivisht kanë ra. Përveç angazhimeve të shumë të në profesion, Edona është nën e përkushtuar ndaj dy fëmijëve të saj, Doas dhe Nurit. Por a ka në plan ajo që ta zgjëroj familjen me fëmijë të tjerë? Ti rriti një herë që ta dy. Unë e së thëmë kur, se përderi sa jetën e kishë ndetin, gjdo gjë njëtë është e mirë se ardhën. Kështu që në gjdo gjë që vjenë, për i Zotit mirë se ardhë, çdo gjë që është e mirë, Zotin a falë shëndetin dhe do t'ja lojmë kohës. Djalin e kam halat vogël edhe me profesionin që kam është pak e pështirë. Pas i lindi vajzën për herë të parë, ajo pushoj nga muzika, e me fëmijën e dytë, Edona po ja del në të dy aspektet. Me thonë drejten, kër e kam lindë vajzën, unë e kam pauzu. Nja 3 vjetë kam pauzu, kam pushu kështu komplet. Nja 90% i kom pasë veç pushim, shumë pak kom marë punë. Po në djallë nuk kom pushu, veç. Se në djallë jam ura dorën, doa me dorën e kom pasë pak problem, se fëmija i parë nuk din që ka po ndodha, për gjithë të sen shqetsohësh, pse apo eca, s'po eca, apo folja, ka temperaturë, a uftof. Një ditë po, një ditë jo, e që isha të mjeku, se menej që ashtu është, tash me djallin e kam te për ma letë dhe s'kom problem se tash e kom fitu një farë përboje. Tash më që sezona dasmave po thuaj se ka përfunduar, Edona është duke punuar në dy projekte të reja muzikore. Sa i përket këngëve, kom përësit këngë të reja, një këngë e kom të gatshme, kur ta gjeni kotë lirë dhe ta bëj videoklipin. Edhe një këngë tjetër të re e kom përësit e virusi, kështu që po presim. Dhe së shojmë se qysh kanë me dalë dhe qysh kanë më fritë. E deri në publikimin e këtyre projekteve që pritet të ndodhë gjatë muajve në vazhdim, neve në mbetet vetëm të presim.